Me njëherë pas kthimit në parlament, antarët e Komisionit Parlamentar të Ekonomisë do t'i kërkojnë autoritetit të mbikëqyrjes financiare arsyet se pse ka vonuar implementimin e sistemit bonus-malus dhe nisjen e punës për ta vënë atë në funksion. Ervin Pushati, deputeti i Partisë Socialiste, thotë se ky treg ka nevojë të rregullohet dhe se nuk është e drejtë që qytetarët të cilët nuk kanë bërë aksidente të paguajnë njësoj me ata që janë të pakujdesshëm në drejtimin e mjetit. Institucionet përkatëse si Autoriteti i Konkurrencës, po dhe i mbikëqyrjes financiare, të shikojnë pse këto rritje ndodhin në të njëjtën kohë dhe në mënyrë të sinkronizuar, dhe kjo është për të parë, pra nëse ka një marrëveshje të fshehtë, gjithashtu duhet që në të dy momentet, pra përforcimi pozitiv për ata që zbatojnë ligjin dhe ndërhyrja në treg për të parë nëse ka marrëveshje, duhet të jenë parimet kryesore për të parë këtë lloj tregu që me sa duket ndikon në jetën e qytetarëve. Të njëjtin mendim për këtë çështje kanë edhe deputetët demokrat, por për Jorida Tabakun, ngritja e çmimeve të primit të sigurimit njëherësh dhe vonesat në liberalizimin e këtij tregu janë bërë me lejen e qeverisë. Në buxhetin e vitit 2015 pati një heqje të TVSH-s për policat e sigurimit. Dhe u konfirmua nga ministri atëhershëm i financave në Komisionin e Ekonomisë që kjo heqje e TVSH-s do përkthehet në uljen fundore të çmimit të policave të sigurimit për të PL-n. Një politike dështuar e qeverisë, mos të them klienteliste. Ndërkohë që në buxhetin e vitit 2016, Ezeza Mbitbardh shkruhej që heqja e TVSH-s nuk u reduktua, nuk solli në reduktimin e çmimit dhe në uljen e çmimit, për këtë arsye ne po ngrem primin. Një nisëm e Bankës Botërore dhe Autoritetit të Mbikëqyrjes Financiare për të bërë të detyrueshëm sigurimin nga katastrofat, përmes vlerës 50 euro për çdo person që disponon një pasuri, ka ndezur një debat të ri mes deputetëve. Patjetër që Shqipëria nuk mund të jetë imune nga fatkeqësitë, por nuk ka dhe kapacitet financiare për të paguar si të gjithë vendet e tjera të Komunitetit Evropian. Por duke ditur që do aderojmë në këtë sistem, pra do integrohemi, duhet që të paraprim dhe pse jo të jemi dhe më të mbrojtur. Duhet të parë rast mbas rasti, sipas vendeve, sipas fatkeqësive dhe sipas mënyrës apo profilit që ka çdo njerëz që sigurohet. Sjell vetëm një të ardhur të sigurt për kompanitë sigurimit prej 50 milion dollarësh. Për të mos marrë parasysh këtë që mund të sjellin nga bizneset, që pothuajse është sa vlera e kësaj. Pra, po i japim një të ardhur të sigurt kompanive të sigurimit për 100 milion dollarësh pa ofruar asnjë shërbim. Pse them pa ofruar asnjë shërbim? Katastrofat, përmbytjet, emergjencat civile në vitet e fundit në Shqipëri kanë pasur një buxhet mesatar ke 800 mijë dollarë. Çdo kush që ka një makinë sot paguan 5000 lekë më shumë në vit për siguracionin e mjetit, vetëm nga rritja që ju bë një javë më parë, dhe 7000 të tjera do të shtojnë në buxhetin e tij familjar nëse bëhet sigurimi detyrueshëm për shtëpitë.